Bashkëpunimi me Europolin është shumë i rëndësishëm në një sër detyrash që policia e shtetit ka në kuadër të luftës kundër krimit të organizuar, por dhe forma tjera të kriminalitetit, sikurse është lufta kundër krimit kibernetik, lufta kundër krimeve ekonomike dhe financiare, trafikimi i palishëm i qenieve njerëzore dhe plot sfida të cilat na duhet të përballim së bashku me ekspertizën më të mirë që mund na ofrojë Europol. Në fakt bashkëpunimi me Europolin gjatë vitit 2024 do të njohë një nivel tjetër, duke shtrirë këtë në 120 aktivitete operacionale të përbashkëta, ku Shqipëria do të jetë pjesë e rëndësishme e zbatimit të tyre në territorin evropian. Pra, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në një pjesë të rëndësishme të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Kemi rënë dakord me drejtoreshën ekzekutive të Europolit për të marë ekspertizë kryesisht në fushën e krimit kibernetik, aty ku duket qartë që do të jetë dhe sfida e madhe, jo vetëm e jona, por edhe e vendeve të tjera, përfshirë këtu vendet e Bashkimit Evropian. Kemi diskutuar me drejtoreshën ekzekutive të Europolit edhe sa i përket procesit të vetë pastrimit policisë. Është një proces i rëndësishëm, i cili lidhet drejt për drejti me rritjen e besueshmërisë së policisë shtetit tek qytetarët, dhe për këtë qëllim do të vazhdojmë të shkëmbejmë informacion të vlefshëm që lidhet me këtë proces, për të ndarë një herë për gjithmonë ata punonjës policisë shtetit që punojnë me ndershmëri dhe devotshmëri në interes të objektivave dhe qëllimeve të policisë shtetit, me ata punojës policisë shtetit që gjatë aktivitetit apo ushtrimit të tyre shtyre ndajnë informacion ose dëmtojnë punën e policisë shtetit me grupet apo individ kriminal. Kështu që në këtë kënd vështrim, fal shkëmbimit të informacionit me Europolin, ne kemi arritur tashmë të identifikojmë punojës policie të cilët tashmë janë nën hetim sa i përket qasjes që kanë pasur në aplikacionet e koduara, dhe po ashtu do të vazhdojmë të shkëmbejmë të informacion në mënyrë të përditshme dhe vijuese, me qëllim që të shkojmë në fund këti procesi vetë pastrimit të policisë shtetit. Është shumë rëndësishme të kuptojmë që Europoli ka një strukturë të shtrirë jo vetëm në Bashkimin Evropian, por edhe në vendet e tjera, në luftën kundër aktiviteteve tjera kriminale, ku një pjesë të rëndësishme të diskutimit e ka marrë dhe lufta kundër trafikimit palishëm të qenieve njerëzore. Mosharrojmë që Ballkani Perëndimor mbetet një korridor i rëndësishëm, ku në fakt Shqipëria vlerësohet maksimalisht edhe nga Komisioni Evropian dhe nga partnerët e tjerë për rezultatet e dukshme që ka arritur në luftën kundër këtij fenomeni. Dhe ndërkohë do të vazhdojmë të intensifikojmë bashkëpunimin dhe shkëmbimin e informacioneve edhe në fusha të tjera me interes në luftën kundër krimit financiar, krimit ekonomik dhe fusha të tjera me interes dyfisht. See you soon in Tirana. Yes, thank you.